15 rreziqet më të mëdha nga inteligjenca artificiale. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Përsa kohë që bota dëshmon një rritje të paprecedent në teknologjitë e inteligjencës artificiale, ja, është thelbësore të merrem parasysh rreziqet dhe sfidat e mundshme që lidhen me miratimin e tyre të gjerë. Sikur se shkruan revista Forbes, inteligjenca artificiale paraqet disa rreziqe të rëndësishme, nga zhvendosja e punës deri te shqetësimet e sigurisë dhe privatësisë dhe nxitja e ndërgjegjësimit për çështjet na ndihmon të përfshihemi në debate rreth implikimeve ligjore, etike dhe shoqërore të IA. 1. Mungesa e transparencës. Mungesa e transparencës në sistemet e IA, veçanërisht në modelet e të mësuarit të thellë që mund të jenë komplekse dhe të vështira për të interpretuar, është një çështje urgjente. Kjo paqartësi erëson proceset e vendimmarrjes dhe logjikën themelore të këtyre teknologjive. Kur njerëzit nuk mund të kuptojnë se si një sistem ja arrin në përfundimet e tij, kjo mund të çojë në mosbesim dhe rezistencë ndaj adoptimit të këtyre teknologjive. 2. Paragjykimi dhe diskriminimi. Sistemet e IA mund të përjetësojnë ose përforcojnë pa dashje paragjykimet shoqërore për shkak të dhënave të njëanshme të trajnimit ose dizajnit algoritmik. Për të minimizuar diskriminimin dhe për të siguruar drejtësi, është thelbësore të investohet në zhvillimin e algoritmeve të paanshme dhe grupeve të ndryshme të dhënave të trajnimit. 3. Shqetësimet e privatësisë. Teknologjitë e IA shpesh mbledhin dhe analizojnë sasi të mëdha të dhënave personale, duke ngritur çështje që lidhen me privatësinë dhe sigurinë e të dhënave. Për të zbutur rreziqet e privatësisë, ne duhet të mbrojmë rregullore të rrepta për mbrojtjen e të dhënave dhe praktika të sigurta të trajtimit të dhënave. 4. Dilemat etike. Futja e vlerave morale dhe etike në sistemet e IA, veçanërisht në kontekstet vendimmarrëse me pasoja të rëndësishme, paraqet një sfidë të konsiderueshme. Studiuesit dhe zhvilluesit duhet t'i japin përparësi implikimeve etike të teknologjive të IA për të shmangur ndikimet negative shoqërore. 5. Rreziqet e sigurisë. Derisa teknologjitë e IA bëhen gjithnjë e më të sofistikuara, rriten edhe rreziqet e sigurisë që lidhen me përdorimin e tyre dhe potenciali për keqpërdorim. Hakerët dhe aktorët me qëllim të keq mund të shfrytëzojnë fuqinë e IA për të zhvilluar sulme kibernetike më të avancuara, për të anashkaluar masat e sigurisë dhe për të shfrytëzuar dobësitë në sisteme. 6. Përqendrimi i fuqisë. Rreziku i zhvillimit të IA që dominohet nga një numër i vogël korporatash dhe qeverish të mëdha mund të përkeqësojë pabarazinë dhe të kufizojë diversitetin në aplikimet e IA. Nxitja e zhvillimit të decentralizuar dhe bashkëpunues të IA është çelësi për të shmangur një përqendrim të pushtetit. 7. Varësia nga IA. Mbështetja e tepërt në sistemet e IA mund të çojë në humbje të kreativitetit, aftësive të të menduarit kritik dhe intuitës njerëzore. Arritja e një ekuilibri midis vendimmarrjes së ndihmuar nga IA dhe kontributit njerëzor është jetik për ruajtjen e aftësive tona njohëse. 8. Zhvendosja e punës. Automatizimi i drejtuar nga IA ka potencialin të çojë në humbje të vendeve të punës në industri të ndryshme, veçanërisht për punëtorët me kualifikim të ulët, megjithse ka prova që IA dhe teknologjitë e tjera në zhvillim do të krijojnë më shumë vende pune se sa eliminon. Derisa teknologjitë e IA vazhdojnë të zhvillohen dhe të bëhen më efikase, fuqia punëtore duhet të përshtatet dhe të fitojë aftësi të reja për të mbetur e rëndësishme në peizazhin në ndryshim. Kjo është veçanërisht e vërtet për punëtorët me kualifikim më të ulët në fuqinë aktuale të punës. 9. Pabarazia ekonomike. IA ka potencialin të kontribuojë në pabarazinë ekonomike duke përfituar në mënyrë disproporcionale individ dhe korporata të pasura. Siç potencohet më lart, humbjet e vendeve të punës për shkak të automatizimit të drejtuar nga IA ka më shumë gjasa të prekin punëtorët me kualifikim të ulët, duke çuar në një hendek në rritje të ardhurave dhe ulje të mundësive për lëvizshmëri sociale. 10. Sfidat ligjore dhe rregullatore. Është thelbësore të zhvillohen korniza dhe rregullore të reja ligjore për të adresuar çështjet unike që dalin nga teknologjitë e IA, duke përfshirë përgjegjësinë dhe të drejtat e pronësisë intelektuale. Sistemet ligjore duhet të evoluojnë për të mbajtur ritmin me përparimet teknologjike dhe për të mbrojtur të drejtat e secilit. 11. Gara e armatimeve me IA.
Rreziku I përfshirjes së vendeve në një garë armatimi të IA mund të çojë në zhvillimin e shpejtë të teknologjive të IA me pasoja potencialisht të dëmshme. Kohët e fundit, më shumë se 1000 studiues dhe udhëheqës të teknologjisë, përfshirë bashkëthemeluesin e Apple, Steve Wozniak, u kanë kërkuar laboratorëve të inteligjencës që të ndalojnë zhvillimin e sistemeve të avancuara të IA. Ata kanë thënë se mjetet e IA paraqesin rreziqe të thella për shoqërinë dhe njerëzimin. 12. Humbja e lidhjeve sociale. Rritja e mbështetjes në komunikimin dhe ndërveprimet e drejtuara nga IA mund të çojë në zvogëlimin e ndjeshmërisë, aftësive sociale dhe lidhjeve njerëzore. Për të ruajtur thelbin e natyrës sonë sociale, ne duhet të përpiqemi të ruajmë një ekuilibër midis teknologjisë dhe ndërveprimit njerëzor. 13. Keq informim dhe manipulim. Përmbajtja e krijuar nga IA, të tilla si deepfakes, kontribuon në përhapjen e informacionit të rrem dhe manipulimin e opinionit publik. Përpjekjet për të zbuluar dhe luftuar dezinformimin e gjeneruar nga IA janë kritike për ruajtjen e integritetit të informacionit në epokën digjitale. Në një studim të Universitetit Stanford mbi rreziqet më urgjente të IA, studiuesit thanë se sistemet e IA po përdoren në shërbim të dezinformimit në internet, duke u dhënë atyre potencialin për të bërë një kërcënim për demokracinë dhe një mjet për fashizmin. Nga videot e rreme deri te robotët në internet që manipulojnë diskursin publik duke shtirur konsensus dhe duke përhapur lajmet e rreme, ekziston rreziku që sistemet e IA të minojnë besimin e shoqërisë. 14. Pasojat e padëshiruara. Sistemet e AI, për shkak të kompleksitetit të tyre dhe mungesës së mbikëqyrjes njerëzore, mund të shfaqin sjellje të papritura ose të marrin vendime me pasoja të paparashikuara. Kjo paparashikueshmëri mund të rezultojë në rezultate që ndikojnë negativisht tek individët, bizneset ose shoqëria në tërësi. Proceset e fuqishme të testimit, blefshmërisë dhe monitorimit mund të ndihmojnë zhvilluesit dhe studiuesit të identifikojnë dhe rregullojnë këto lloj çështjesh përpara se ato të përshkallëzohen. 15. Rreziqet ekzistenciale. Zhvillimi I inteligjencës së përgjithshme artificiale, AGI, që të ikalon inteligjencën njerëzore ngresh shqetësime afatgjata për njerëzimin. Perspektiva e AGI mund të çojë në pasoja të paqëllimshme dhe potencialisht katastrofike, pasi këto sisteme të avancuara të AI mund të mos jenë në përputhje me vlerat ose prioritetet njerëzore. Për të zbutur këto rreziqe, komuniteti I kërkimit të IA duhet të angazhohet në mënyrë aktive në kërkimin e sigurisë, të bashkëpunojë në udhëzimet etike dhe të promovojë transparencën në zhvillimin e AGI. Sigurimi që AGI u shërben interesave më të mira të njerëzimit dhe nuk përbën kërcënim për ekzistencën tonë është parsore.